Reca. Hare, rrotkari. O King, Ah, o vlla, respekt, më fal, më fal se thash se ishe i madh. Sa vjeç je? ça bone? Mirë, ma ça bëre ti? Si kalove? Mirë, sa vjeç je vllai? Ja, 13. Ça thua re? Për zotin, e di sa u emocionova kur të pashë. Të rujt zoti. Ej, po ça bën këtu ti? Po di që je live. Po, po, po mirë, ça bën këtu? E për zotin mos ta bë men. Po jo, mor burrë, se s'bëj lali jot me emën, po veç po bën këto karat. Ça bën këtu ti? Hiç po rri. A ke kap me pidh? Jam gocë njëra. Më fal, për zotin fal, ik kërkoj falje 100 herë. Ciao, ciao. Për zotin fal se menova se je çun, fal. Prit ta bëj screen për Hajt zotin. bëje. Ej, për zotin kërkoj falje, du fort je goca më e mirë, përqafoj. S'ka gjë, love you.